Jemi në ato marrëdhënie në cilat Kosova, pra BIA, e ka të kaluar nënën, pra në judo është më mirë se sa Shqipëria, apo ja? Po, pa tjetër, për të flasin vetë rezultatet të cilat ka arritur Federata e Judos Kosovës në ndrejtimin e trajnerit të madh me famë botërore Driton Kuka, është një njeri me virtyte dhe cilësi të veçanta shumë këmbgulës, është një nga trajnerët dhe teknicienët më të mirë të botës, dhe kjo është konkretizuar me rezultatet të cilat ai ka sjellë për shtetin e Kosovës. Është interesant për duke lexuar rreth judos, rreth atyre që kanë qenë ato maksimat e Kano Gjigorës. Judo konsiderohet si arti i forcës dhe i mençurisë. Pra ne jemi edhe të fortë dhe të mençur si komb apo jo? Po sigurisht, derisa kemi arritur në majat më të larta, detyrimisht do t'i pranojmë dhe i kemi edhe këto cilësi që sapo thatë ju, dhe kjo është konkretizuar dhe e veçanta tjetër është që ka bërë bum, është konkretizuar rezultati olimpik vetëm me femra. Kjo është ka tërhequr vëmendjen e botës dhe shumë shtete e kanë marrë në studim këtë si ka mundësi që një shtet kaq i vogël, nga një qytet kaq i vogël, dhe më konkretisht afërsisht një lagje e Pejës, ka arritur që të arrijë në maja më të larta. Po pra, cili është, domethënë që po të shikosh karrierën e Dritonit, Dritoni është kampioni shumë fisht i mosha në ish Jugosllavi, pra të qenit e Kosovës si pjesë e një shkolle sportive, një bashkësie kombesh, siç ishte Jugosllavia, ka sjell gjithë të suksese jo thjesht në judo, por edhe në sporte të tjera. Por Dritoni është pra kampioni shumë fisht i moshave, kampion e Evrope, përmbushje normës olimpike për Olimpiadën e Barcelonës dhe pastaj trajner i suksesshëm në një, po themi, në një mjeshtri në cilin imazhi i sportit i judos kosovar është imazhi pa përlyer, pa episode dopingu, pra vetëm me aftësi të mëdha sportive. Si arriti si u arrit Dritoni të ky sukses dhe Kosova të ky sukses? Shiko, Dritoni nga vetvetja në vetë një ka një formim të jashtëzakonshëm njerëzor. Pra, investon shumë të vetja e vetë nëpërmjet studimit kryesisht i përqendruar tek sporti i judos. E ka nisë që herët direkt mbas çlirimit të Kosovës, riorganizoi ekipin e Kosovës të judos, filloi duke bashkëpunuar me Federatën Shqiptare, të cilin ne atëherë ishim fillestar, ishim jo me standardet e duhura të kohës, dhe hap mbas hapi duke i marrë në studim të gjithë garusit, të gjitha teknikat, të gjithë mësimdhënësit, arriti që i përqendroi tek ekipi i vet dhe ja ku erdhi fruti i rezultatit. Pra Dritoni është njeri dhe kampion i gjithanshëm, po dhe me një formim të gjithanshëm. Po se në fakt judo nuk është vetëm sport fizik, po është sport në cilin do më gjithmonë po referohem këtij mjeshtit madh dhe habitem se si nuk është përkthyer një libër i tij në shqip, si ende judoja ndryshe nga Japonia, më duket cila e ka pjesë të formimit të fëmijëve edhe gjimnaze, e kanë kurrikula, judo konsiderohet si një përpjekje për të gjetur balancë midis trupit dhe mendjes. Po, është saktë. Pra, edhe Dritoni e reflekton këtë me atë qetësinë e vet, me maturinë dhe me gjithçka tjetër, por çfarë roli ka patë Shqipëria? Ju gjatë bisedës paraprake na treguat për atë se si ju u shfaqet në atë Kosovën e posaçliruar, ku ende nuk ishin riparuar dëmet e luftës në ndihmë të Kosovës nga pikpamja organizative. Shiko, ai përveç që sot është një nga teknicienët dhe trajnerët më të mirë të botës, ai që në ato fillimet, direkt mbas çlirimit, organizoi në qytetin e Pejës, në pallatin e sportit, që ishte pa dyer, pa dritare, një situatë mbas lufte, i mbushur plot muret, mbushur plot me plumba, ai organizoi një aktivitet sportiv për të gjallëruar dhe qytetin e tij, po dhe për të na bashkuar neve si treva shqiptare. Imagjino në atë kohë që s'kishte as telefon, as komunikimi, ishin shumë gjëra, ky arriti që nëpërmjet miqve të vetën të na bashkonte neve shqiptarët e Maqedonisë, ku kishte shqiptarë që ushtronin dhe organizoi aktivitetin e parë mbar kombëtar shqiptar. Është ndër sportet e para që ka arritur e ka bërë këtë organizim. Aty ishte çuditshme, pastaj mund mbaj mend që kemi shkuar 2 makina të vogla me meshkuj dhe femra,
me ish trajneri Muhamet Arizi dhe më vonë u bë dhe president me femrat e tij të Akademisë Policisë, dhe mbas lufte u organizuar ky aktivitet, Pallati i Sportit mbushur plot, është tash është një çike vështirë se kanë kaluar shumë kohë për t'i treguar, po atëherë ishin emocione të mëdha, sepse të gjithë pjesëmarrësit në këtë, duke u ngritur në këmbë, duke na respektuar, neve ishin momente që bashkoheshin dy ekipe sportive, Shqipëria dhe Kosova. Për kjo është merit 100% e Driton Kukës që arriti të bëjë këtë organizim. Kjo është arsye sepse unë nuk rreshtem së nderuari, së publikuari, së biseduari me Driton Kukën, sepse mendoj që ne si kombë, Kosova, apo Shqipëria si kombë, nuk e ka nderuar si duhet, nuk e ka kuptuar sa duhet veprën e